Biblia thot për Jezusin. Në fillim ishte fjala. Dhe fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Fjala është e vërteta që vjen në botë dhe ndriçon çdo njeri. Kjo stil e Krishtlindjes vjen pasi kohe të frikshme, tërmetesh, shkatruese dhe dhimbje për popullin shqiptar. Por Krishtlindja gjithmonë vjen në kohën e errësirës më të madhe dhe premton dritën dhe gëzimin e pavdekshëm. Në barkun e errësirës dhe të dhimbjes së botës lind një shpresë dhe një dritë e pavdekshme për njeriu. Bota është në kriza të ndryshme të çdo lloji dhe Bibla i quan ato si dhimbjet e një gruaje shtatzënë, pra janë të pashmangshme. Qysh nga Adami dhe Eva, kur ata zgjodhen pavarësinë e tyre nga Perëndia, njerëzimi hyri në errësirën e mëkatit. Por Perëndia është afruar si një doktor i mirë, me një premtim të mirë për çdo njeri, duke ofruar një lindje të re, një lindje për së dyti në dashurinë e Perëndisë. Kush pranon Krishtin, lind vetë si një fëmijë i Perëndisë dhe del nga errësira në dritë të përjetshme. Gëzuar Krishtlindjen.